Janë këto pamjet e ekskluzive në masa të forta sigurie të mbërritjes së dy të dyshuarve për ekzekutimin e vëllezërve Haxhiaj pas ditën e 27 prillit në zonën e Shën Vlashit pranë tregut të makinave. Me policë të maskuar, autoblindin e forcave speciale, Klevis Alla dhe Altin Doci janë futur të veçuar në gjukatën e Durrësit. Në një seancë e cila zgjati 20 minuta, gjyqtarja Elda Kaja caktoi ndaj dy të dyshuarve masën e arrestit me burg, duke pranuar kërkesën e prokurorit Gëzim Veizi. Por avokati Sajmir Visha, i mbrojtës i Altin Docit, mohoi përfshirje në krim, duke thënë se klienti i tij jo vetëm nuk është autori i ekzekutimit të Haxhirve, por asje Angelo Avdis dhe Dorian Shkozës, ekzekutuar në mars të 2020-s. Mbrojtën për me, ai shprehet se nuk e ka thënë, dhe vetëm aq më tepër nuk u paraqit asnjë provë, nuk është paraqitur asnjë provë nga ana e prokurorisë. Mbihet i shokuar, masi të dy viktimat i ka pasur lidhje shoqërore, miqësore dhe familjare. Ka shkuar dhe në varrim, ka shkuar dhe për të treta, dhe mbihet i shokuar përse dhe në gjyqësi nga policia, në lidhje me vetën penale. Pale të pasenet të tjera që janë në fryrje, që të lidhje me vrasëve. Nuk është autori vetë shkuar. Por si u zbuluan Balla dhe Ndoci, Report Televizion ka siguruar ekskluzivisht dosjen e akuzës, ku rezulton se mbetjet e xhamit automjetit me shënimin Toyo, ngjyrë të zezë, përdorur në këtë krim, kanë mbetur në vendin ku u vran Besmir e Viktor Haxhiaj. Nga informacionet në rrugë operative, më pas hetuesit kanë arritur tek identifikimi i Klevi Allës e më pas dhe Ndocit, i cili pas krimit kishte ardhur në Tiranë. Është pikërisht ky automjeti me xhamin e thyer që çoi hetuesit tek autorët e dyshuar, të cilët më pas janë mbajtur në vëzhgim dhe hetim për të arritur tek tre armët Kalashnikov. Ky automjet, sipas pamjeve filmike, në orën 16:35 është larguar në mbikalimin e autostradës me rrugën e tregut të makinave, pasi më herët ndoqi dhe parakaloi duke i bërë prit dhe ekzekutuar vëllezrit Haxhiaj. Në trupat e të ndjerve, sipas dosjes së akuzës, janë gjetur 38 gjurm plumbash, ndërsa dyshohet se atentatorët kanë qelluar ndaj tyre dhe mjetit golf me të cilin ata udhtonin me 55 plumba. Report Televizion ka mësuar se mjeti Toyota ngjyrë zezë me portobagazh dhe targën AA375NZ rezultoni vjedhur disa muaj më parë dhe targat janë false, pasi janë kopjuar një automjeti të një kompanie dhënje makinash me qira. E teksa do të përballet me drejtsinë me akuzën e vrasjes me paramendim kryer në bashkëpunim, Ndoci nuk është një emër i panjohur për gjykatat dhe policinë. Sipas vendimit të siguruar nga Report Televizion në 2017-ën, ai është dënuar me 4 vite burgim, edhe pse prokuroria kërkoi 10 vite për akuzën e armbajtjes, vjedhjes e përdorimit të uniformës shtetërore, pasi në automjetin e vjedhur me të cilin ai lëviste, mbante një tabel me mbishkrimin Ministria e Financave.